Ishte ora 4 pas mesnate, kur 43 vjeçari Roland Sinani hynë në dhomën e kunatës së tij Migena Sinani, 37 vjeçe, dhe e qëllon për vdekje me armën e zjarrit pistolet. Në momentin kur u qëllua, ajo po flinte bashkë me vajzën e saj 2 vjeçare, ndërsa i shoqi nuk ndodhej në shtëpi pasi punonte taksist në turnin e natës. Policia njofton se pasi ka vrar nusën e të vëllait, autori ka dalë në obor dhe ka qëlluar veten. Sa kaq policia nuk ka dhënë ende një version zyrtar mbi motivet e këtij krimi në familje, por ka sqaruar se autori vuante nga probleme të shëndetit mendor. Në shtëpi në momentin e ngjarjes, ndodheshin edhe dy prindërit e autorit, të cilët pasi kanë dëgjuar të shtënat me armë, kanë shkuar më njëherë tek dhoma ku po flinte viktima. Kanë qenë fqinjet ata të cilët kanë lajmëruar më njëherë policinë. Ata tregojnë se familja Sinani ishin njerëz të qetë dhe nuk dilnin shpesh nga shtëpia. Para ka dalë lagje fare, rrishin mbyllur. E qetë se nuk dilçin fare kështu komunitet donko. Ishin shumë mbyllur. Nuk u njihshin fare, nuk dilçin, nuk bosh. Para këtu në lagje nuk njihej fare. Ai që i sëmur, kështu dhe tregojnë ata lagje që ka qenë sëmur dhe nuk dilçin. Shumë të qetë fare. As janë ndjerë fare. Më njoh shumë mirë. Nuk kisha si gjatë tepërt. Nuk e dim se ndodhe kjo. Punonin. Njëri punon të gamis, tjetëri punon të taksi. Pa me ma ti, jo, s'kan gjenë. Asi që punon që me në shpi nuk e di që ka pasat, pa të jashtë nuk ka pasë gjenë. Që janë shumë familje mirë, po fukaram kulmi. Shkuan jashtë, u bënë mirë, bënë shtëpinë të. Janë të mirë, të urtë, të mirë, të sjevë më. Se cili do të ndarëmë e sap të vej të djemë. Si pas njoftimit të policis, nga këqyrja para prakeve në gjarjes, mësohet se arma e tipit pistolet me të cilën është kryer krimi, është gjetur disa metra larg autorit.